80-ta, e deri më sot, një nga temat kryesore që ka prekupu shoqërinë kosovare është politika. Shumë gjana, si që janë tazam ekonomia, si që është mjekësia, arsimi, e fushat të tjera që e përbëjnë për diçmërin ton, i kam bulu politika. Në gjarët e viteve të 90-ta ishin gjarët që do mos do, po thuj se se cili merëshim e politik, ishte politika tema kryesore në gjdo, forum, në gjdo grumbullim. Pastaj, edhe pas lufta ishte pashtu, mirë po, si shdu këtë politika neve, po na përndjek, edhe për faktin se çështjet ende kanë mbetë hapura me shtetësinë e Kosovës edhe raportet me Serbinë. Disi atë dhejun e kemi perceptuar se shtetin e kemi perceptuar si diçka që ne duhet japim vazhdimisht për të, edhe kemi pas një relacion pothuajse të shdrejtë. Mi po që shtot Vargas Loza, shkrimtari peruan, atë dheju nuk është vetëm flamoj himne ose fjalime apo diktike për herojnë, por është atë dheju është një copë tokë, një grush njerëz edhe shpresat dhe ondrat e tyne për një jetë matë mirë. Për me folë për këtë temë, dhe me thonë, ku në qender dhe tjetë ekonomia, sonë të këtu në prizma kam Hykmet e Bajramin, e cila vjen nga partia nga LDK. Hykmet e mirë se dhe në prizma. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesën. Do më thonë politika neve na dominon në gjithçka, si në familje, si në rreth, si në institucione. Disi politika është dëba edhe një lloj perde e trash, ku nuk shohim për tej, që të farë për diçmërin tonë, jetën tonë. Në fund fundi ne kthehemi në shfe edhe fillojmë problemet. Mirë po, gjithçka pothuajse është shndruar në politikë. Sa kjo dëmton një vend, një shoqëni për zhvillim? Po tani në kontekstin e hyrjes që ju e bet, të më thonë, kam përshtypjen që me politik ju po ju referoheni vetëm çështjeve politike, po në fakt është politika, janë partitë politike ato të cilat përbëjnë qeveritë dhe qeveritë rrjedhimisht janë përgjegjëse edhe për arsimin, edhe për shëndetësinë, edhe për mirëqenien sociale, po do thotë brenda politikës këto tematika nuk janë që dominojnë shumë në krahasim me çështjet e pastërta politike dhe nacionale, të cilat sot fatkeqësisht janë shumë ma populiste, arrin me u diskutu shumë ma shumë, edhe disi që në ngelen në nëhije çështjet që kanë të bëjnë me praktikalitetin dhe me mirëqenien e qytetarëve në përgjithësi. Unë personalisht edhe në diskutime që kam me rrethet e ndryshme dhe me kolegë, mendoj që domin që na e ka bën Serbia pas luftës, me ose pa vetdijen ton, duke u marrë 24 orë me çështjet që ajo s'na nje dhe duke u futur në agendat e saj, kam friken që nga një herë si kur të kishim kalkulimet e sakta, do të i kalon të ndoshta dëmet e viteve të okupimit, normalisht këtu duke mos marrë parasysh viktimat, dënimet dhe zhdukjen e njerëzve tanë që është bë gjatë viteve të luftës. Do më thanë, po dëmet materiali janë shumë fish me të larta. Këtë për faktin se në përqeveritë ndryshme dialogu, sidomos dhe çështjet e hapura me Serbinë, çështjet në veri, kanë marrë fokusin kryesor, dhe kam përshtypjen, sidomos në qeverinë e fundit, që dikasterët të ndryshme kanë ngelur në nënhije, komplet, duke mos pa edhe një kërkim llogaridhënie nga ana e vetë kryeministrit për çështje të caktuara, sepse i kemi pa në shumicën e fushave, kemi plotësisht regres, jo pse do thot që kemi pasur progres sa i përket veriut dhe raporteve ndërkombëtare dhe raporteve me Serbinë, do me thonë, në plotëni. Mirë po, regresi që është bënë në fushat e tjera, ndoshta e te i kalon këtë, dhe kjo mendoj që është fatkesi e madhe. Disi si shoqëni, si politik, komplet po bim në narracionet e tila, të cilat shpesh her janë populiste, dhe behen për agendat caktume, qofte partive politike në vend, qofte dhe me thonë edhe nga ana e Serbis, po kjo është e dëmshme për shkak se, si që po e vrejmë dhe me thonë, edhe pse kemi një atë dhe edhe pse gjendemi të lirë edhe tjerë, dhe më ta 25 vite pas luftës, ne kemi ikje
masive të njerëzve. Do të flasim për këtë. Po besoj, kjo duhet me na bën të gjithëve me reflektu që ne kemi obligim që këtu në njerëzve, taksa paguzve të vendit, qytetarve të unë, njerëzve dhe familjeve që kanë kontribut gjatë gjithë jetës e tyre dhe qenjes e tyre për lirinë e këtij vendit, që me u angazhu dhe me taksat e tyre me ndërtu këtë vend dhe me pas mirëqenje më të lartë në mënyrë që edhe temat e tjera me u bë temë. Kështu që edhe mua më vjen keq për shembull që ndoshta diskutohet për çështjen e dinarit për me muaj ton, me javë tona, mirë po shumë rrallë dëgjoj në një studio që të bëjmë debat të mirëfillt të zëm për shëndetësinë, të bëjmë debat të mirëfillt për arsimin, për sektorin ICT-s, po, për sektorin privat, dhe të shofim se sa kemi pas progres në këta sektor, që ka mund të bëjmë të gjithë më mirë, që ka mund të ofrojmë, cilat janë alternativat edhe të tjere. Do të flasim më konkretisht në pjesën, veç Lusë Regjin të mene s'jil foton e fundit në ekran. Aje që ka deshta me thonë është se po thuj se në kokën e se cilit Kosovar është Serbia dhe pas 25 vjetë qlirim. Dhe më thënë, ne u qlirum, e bëm shtetin, edhe më duket se politika dhe partit politike, institucionet duhet merën me problemin me Serbin, me Veriun, me kërë. Po më duket si kur politika, në vazhdim si kush me shumë, kush me pak, kush me imponim ma shumë, kush ma pak, qytetarit Kosovës disi vazhdimisht ja imponon Serbin, vazhdimisht ja sjell Serbin në tavolin, në ekran. Politikant fitojnë vota se si do ta luftojnë Serbin. Dëmën, është ba Serbia një farë gogolje edhe pse s'ashtë këto. Dëmën, jetojmë disi të qliruar prej Serbis, po në kokë të pushtum prej saj. Unë isha pajtu pjesërisht me këtë pjesë, dhe më thonë për shkak se unë mendoj që Serbia është ajo që ka krejt po i servohet qytetarit të Republikës e Kosovës. Nuk besoj që në kokën e së cilit qytetar të vendit tonë është Serbia. Unë nuk besoj që njerëz po ikin prej vendit tonë 25 vite pas qlirimit për shkak të Serbis. Qytetarët prej vendit tonë po ikun sepse qeveria aktuale po e shërben vetëm Serbin në një farë mënyrë. E kam fjallën po e ben si temë dhe qështjet të vetme të diskutimit, ndërko që nuk po merret me arsim, nuk po merret me shëndetësi, nuk po merret me ekonomi. Nuk ka portal, nuk ka njëri që shkruan në Facebook brenda ditës që nuk shfaqet. Në ndërkohë që besoj, domethënë gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë 3 viteve të fundit, ne si parti politike jemi mundu që t'japim maksimumin në mënyrë që debatin ta zhvendosim në temat e cilat me të vërtet kanë të bëjnë me çështje praktike të ngritjes së cilësisë së jetës së qytetarëve të vendit. Kjo temë ka sjellë edhe zhgënjim. Për shkak në shumë raste, domethënë, ka pas raste ku ndoshta ne nuk kemi qenë të bindur për rezultatet e pritura, por në plot raste për vendimet e qeverisë na kemi dhënë mbështetje ose do të thotë në mënyrë të heshtur ose nuk i kemi bërë tematikat e diskutimit, sepse nuk kemi dashur që faktikisht subjekti duelit ton politik me qeverinë aktuale të mos jetë Serbia. Dhe më thonë të mos jetë Serbia, gjëja e vetme me cilën ne e bëjmë opoziten. Po, jemi mundu gjatë këtyre 3 viteve dhe nuk ka asë një temë ma shumë. Dhe më thonë që nuk ka të gjitha temat i kemi diskutu ma shumë se sa Serbinë. Mirë po është qeveria e Republikës e Kosovës, ajo e cila në fakt prej prioritetit shtate bëri prioritet mbi prioritetet dhe të vetmin prioritet e bëri Serbin. Edhe tani ju duke unisur edhe prej qështjes e fundit, do të prej qështjes e dinarit, plë dhe qështjeve të tjera, të cilat në fakt nëse nuk do të shfrytëzoheshin si mjetet e populizmit, të politikave populiste ka pas mundësi që dhe më thanë gjenat të tila të zgjidhëshin komplet natyrshëm pa u politizu në masën të cilat janë politizu dhe ne të kishim debat për arsimin, për shëndetësin, për qështje sociale, për reforma pensionale, për sigurimet shëndetësore dhe gjanat të tjera. Kështu që po mendoj që në kokën e qytetarve ka hallet të tjera. Sot njerëzit qytetarët e Republikës e Kosovës
e ka një pagë cila është zhvlerësu minimumi për 23% në 3 vitet e fundit. Ka një shport e konsumit, gjanat e produkteve të përdiqme të cilat i blejme dhe unë dhe ju në familje tona, që janë ngrit jo me 23%, po janë ngrit për 50%. Ata sot për balën, do me thonë, edhe kur bugjeti Kosovës, për shkak të ngritjes enorme të çmimeve, do me thonë, kem arritur si institucione me marë tatime dhe taksa ma shumë nga qytetarët, dhe nuk janë kthy këtu në shërbime, ata sot kur shkojnë në spitale, kanë fatura dyfisht të barnave të tyre, të çfarë do shërbimi që e blejnë, dhe ata mbesoni që nuk e kanë shumë hall se çfarë po bëhet, do thotë çfarë po bën qeveria e Republikës së Kosovës, qoftë për çështjen e dinarit, qoftë për plot çështje tjera, nuk po e them që janë të parëndësishme, mirë po e rëndësishme shumë sot për jetën e një familje në Kosovë është se si ta arri fundin e mujt, dhe me thonë, a duhet ai me pas një kartë kreditit e bankës edhe me marrë një farë overdrafti në mënyrë që me mujt me imbulu shpenzimet dhe dhe me thonë, apo qysh ka me i kalu shpenzimet ditore edhe unë besoj që politik bërësit të gjithë në skenën politike, po në veçanti ata që janë institucione, janë përgjegjës që në fakt din pse njerëzit po përballen me sfidat e tila dhe ti adresojnë sfidat e tila dhe të shohin se pse ata po elshojnë vendin. Do të thotë nëse ne qenë kemi në një lulëzim ekonomik si pas tyre, gjë që do më thonë është e demantushme në qëfar do aspekti, atër pysim njerëzit se pse ata po ikun për i këti vendi, se pse unë konsideroj që njerëzit ka një halt madhë kur ikun për i vendit 25 vite pas shlirimit. Nuk është absolutisht e letë për një familje kosovare me shku sot të zëm një qift në moshën bi të 20-at që i kanë fëmit në shkollë, e kanë një shtëpi, ndoshta që gjatë këtyre dy dekadave gjysmë pas lufte me shumë mund e kanë bo, me lanë gjithë shka në Kosovë dhe me shku në Gjermani ose në Zvicër dhe me fillu gjithë shka prit pares. Do thotë, na e dim krejt që atje nuk ka... Qa që kjo është edhe të ndodhë? Do thotë, duhet me fillu faktikisht. Do thotë, kështu që njerëzit me të vërtet janë lodhë në aspektin ekonomik dhe të mirëqenje sociale dhe po kërkojnë rrugë alternative dhe kjo duhet me qenë brengosëse për në veçanti për qeverinë e Republikës e Kosovës, po e kam fjallën për krejt klasën politike. Dhe duke u njësë prej kësaj, ne ka që 3 vite që në mënyrë intensive i kemi taku qytetartë në ture gjithandej Kosovës, kemë bo një program politik që e kemi të gatshëm, kemë majtë konvent programore, tani jemi në turin e dytë ku po e shfletosim, ku po e shfletojmë programin, po e paraqesim para qytetarëve të vendit për të regu që jemi një alternativë serioze dhe e mirë qeverisë për adresimin e çështjeve të tyre. Natyrisht, se cila qeveri që vjen pas kësaj, ka me pas një ekip të dialogut dhe duhet me dialogu me Serbinë, sepse ka çështjet e hapura. Mirë po kjo nuk do të thotë që mandej dikasterët të tjera të jene pa usë. Për këtë arsye, unë e hapa me ju këtë temë për shkak se vazhdimisht, sidomos këtë dekadën e fundit, kemi pas temat të cilat nuk do duhej të ishin preokupimi për gjithshëm shëqnor. Ta zëm e kishim demarkacionin e gjithë shëqnia merrej me të. E kishim taksin 100% që gjithë shëqnia merrej me të. Ishte rasit tani për manastirin që dikur edhe kjo ishte një temë. Vazhdon të jenë këto probleme, unë e di që janë me Serbinë dhe duhen zgjidhen edhe qytetarët e din, por politika, një politike dëpë në bënë me umarë me të gjitha këto. Pra ndaj, ka dita i ka 24 orë, ka shumë problemet mëdhaja, dhe për këtë deshta me esil këtë se në vëmendje se shpesh herë kur je i përfshim në një gjendje të tilë, nuk shedhe që ka ashtu ndodhë realisht. Pra ndaj, desha të ashtoj këtë me ju. Është pikërisht ashtu si shtoni ju, po me gjitha duhet bëjmë një konkluzion të shofim se kush në fakt i ka bon këto tema të tila dhe të vetmet në Kosovë. Është pikërisht partia që sot është në pushtet, e cila në një kohë kur qeverisë e jashtë zakonisht mirë në Kosovë, dhe me thonë e bëri tem të vetme demarkacionin. Janë pikërisht ministrat, kryeministri dhe zyrtarë të tjerë aktual të qeverisë sot, të cilët kanë pas dy luftime,
në sheshin antëriza, para institucioneve të Republikës e Kosovës, para kuvendit, para ndërtesës e qeveris, dhe më thanë, na i kem, janë imazhet janë qarta, vidot përsëritën çdo herë tash teknologjia, digitalizimi, po na mundëson që t'i kthejmë ato pamjen sa herë kemi dëshirë, po një Kosovë është vendosë në flakë, dhe ti kur ke kauzat e tila, normalisht që mandej deshte ose zdeshte, dhe më thanë ato bahen tema. Mirë, po kjo nuk është as pak e shëndosh, po ato çfarë ne po kërkojmë prej qytetarëve të vendit është që me reflektu, me pa që këta që dikur, dhe më thanë, dëshironin ta kallnin komplet Kosovën për shkak të demarkacionit, kur mërën pozitat qofte presidentës, qofte kryeministrit, kur u takun me kryeministrin, president të malit të zi e pranun që çështja e demarkacionit është çështja e mbyllur. Këta që dikur në shesh trumpetonin që vendimi i manastirit për dhënjën e tokës manastirit të Dëçanit nuk do të bëhet kur, sepse është vendimi Miloševićit, do më thanë ne i pamë se çfar u bë, u implementua një vendimi gjykatës kushtetuse, edhe pse është shumë kontraverzë, sepse vetë kryeministri thotë kam dhënë urdhër që të implementohet, mirë po nuk pajtohem me një vendim të tillë, në ndërkohë që ne e dim se çfar dëmi i ka bërë krejtë shoqënisë me gjanat e tila, ne pamë edhe letrën që ju drejtu këshillit e Evropës për obligimet që Kosova i ka marë, do më thonë qeveria aktuale në fakt, për themelimin e asociacionit që këta dikure quanin Zajednicë. Kështu që qytetarët e vendit duhet me ditë, do më thonë që këto kanë qenë vetëm kauzat të rreshme, të cilat ju kanë shërby këty në për me ardhme një shumicë të votave në pushtet, edhe në fakt, çdo gjë po bëhet shumë ma keq se sa ka qenë e planifikume, sepse në qoftë se shofim, qoftë marveshjen e Bruxellit, qoftë aneksin e Ohrit, qoftë draft statusin e asociacionit të cilin qeveria e Kosovës e ka pranu, edhe tash me letër ka konfirmu që të gjitha obligimet e marra do i zbatoj, të gjitha këto janë shumë atranda se sa ato obligimet që qeverit para prake i kanë marrë me marveshjen e 2013-ës dhe 2015-ës. Është interesant. Kështu që ka ardhë koha me të vërtet që qytetarët e Republikës e Kosovës të mendojnë për gjana praktike dhe të kërkojnë nga klasa politike në Kosovë, të shofin se qysh po përmirsohet kualiteti i jetës e tyre dhe të shihet faktikisht se cila parti politike ka kauzat rreshme dhe cila parti politike i ka shfrytzu ato kauzat rreshme për të ardhur në pushtet, në ndërkohë që ka dështu pothuajse në secilin aspekt, dhe unë mendoj që kjo parti politike ka vetëm një emër dhe kjo është Lëvizja Vetëvendosje. Është interesant se pothuajse prej marrëveshjes trambujese deri më sot, shumica e veprimeve politike në Kosovë që i ka bë, disi i ka quajtur ato veprime që si dëmshme, si jo të mira, po i kemi pranuar në fund. Sidoqoftë se tiet shkojmë te fota e radhës që kishim më herët. Vetëm se ka një dalim, zoti Dragbusha, se dhe më thanë, natyrshëm nuk është që ka pas vendimet të cilat ndoshta gjithmonë kanë qenë të pëlqyshme, sepse jemi në situata, dhe më thanë, gjithmonë jemi gjindë në situata kur është dashur të bëjmë disa kompromise. Po, vetëm se kjo është rrezikshme kur ti trajton ato si negative dhe pastaj i pranon se kthehet si bumerang. Absolut, dhe më thanë, është komplet e papranueshme në momentin kur ti mendon që të tjerët janë të radhëtarë dhe faktikisht mandej i rëndon ato edhe një shkallë më shumë, siç është rasti për shembull i draft statutit të asociacionit që qeveria e Republikës së Kosovës e ka pranuar. Kur ti u ke premtuar njerëzve që kemi kthyer gjendjen në zero dhe gjëra të tjera, sot na jemi me një marrëveshje të Brukselit, jemi me një aneks për zbatimin e marrëveshjes me një plan sekuencial, çfarë quhen atë, me një pranim të draft statutit që në një farë mënyrë çon pothuajse drejt një autonomie, dhe dhash zotit që si i tillaj draft statut asnjëherë të mos implementohet, dhe në anën tjetër, domethënë çka ju ke premtuar njerëzve, kur ti ke pas raste, do thotë kur njerëz për kauzat e tua edhe janë vrarë, edhe janë burgosë, edhe janë maltretuar edhe plot gjana të tjera, kështu që kjo është e papajtueshme. Ne duhet me ditë që na sot kemi një parti politike cila ka qenë edhe kundër pakos e atisarit, që i bie rrjedhimisht kundër pavarësisë së Republikës e Kosovës, kanë qenë kundër ambujes, kanë qenë kundër të gjitha proceseve, dhe i kanë shpallë gjithë se cilin që ka qenë në pozitat e tila përgjese,
Dhe me thani kanë shpall tradhtar për aty. Dhe ja ku janë sot. Me gjithat qytetarët i besu. Ja ku janë sot. Unë mendoj që... I dhanë një fond të votave që nuk e kishte dikush më parë. Unë mendoj që partitë politike të cilat janë, janë në skenë për një kohë të gjatë, sidomos kur je 15 vite në opozitë, dhe me thane, ke luksin edhe me majtë konsistencë në gjithë populizma tu dhe në gjitha parola tua, që e thash i ke qu njerëz drejt protestave, drejt vrasjeve, drejt burgosjes, mirë po besoj perdja ka rënë. Tani që 3 vite në pushtet, gjithë se cilin vendim të cilin ose gjithë se cilin akt që këta e kanë quajtur si akt tradhtar të politikanëve, të qeverive para arse, këta në fakt janë duke e bë disa herë ma keq. Tani edhe këta janë të krahasueshëm me qeveritë të tjera, ose këta kanë qeverisë dhe mund të kënë. Unë besoj që mund shfrytëzohen si referencë, por situata është shumë ma e rëndume. Dhe më thonë, a kemi një vend i cili gati po bëhen, po afrohet me bua një vit tash që jemi nën sankcionet e BE-së. Si pas eksponentëve të politikës e SBA-s, raportet tona me shtetet e bashkuara të Amerikës, janë raportet e qeverisë e Republikës e Kosovës, janë në piken më të ultë, si që kanë thonë ata vetë. Nuk është që po e thonë partitë opozitare, mirë po e kanë thënë ata vetë. Me gjithatë procesi 15 vjeçar opozitarëve të vendosjes e kanë ndryshu dhe perceptimin, edhe për Kosovën, edhe për Aleat që i quni ju, edhe për gjithatë dëmon, kanë një ndryshim të perceptimit. Nuk është që shka qenë ndikur, të qytetarët e Kosovës, kanë ndiku kjo. Në qëfar aspekti po mendoni që kanë ndiku që të tragusha? Për një pjesë madhe qytetarët e Kosovës nuk është Amerika ajo që dikur ka qenë. Për Shqiptarën e Kosovës, ka ndryshu këtë perceptim, e ka ndryshu politika, diskursi publik. Unë fakt du me besu shumë që percepcioni jonë për Ameriken dhe mirë njohja që e kemi, jo vetëm për Ameriken, po në fakt për gjitha vendet të cilat e kam pas një rol të jash zakonëshëm në shlirimin e Kosovës, dhe na nuk duhet me arru, dje këshim 25 vjetorin e fillimit e bombardimeve të NATO-s në Kosovë, du me besu që një gjë e tillë nuk ndryshon asnjëherë. Do të thonë, pavarësisht parullave, pavarësisht të bemave të qeverisë populiste, unë du me besu që qytetarët e Republikës e Kosovës, pavarësisht të gjithave, janë të bindur që aleancat e Kosovës me Shqipërin dhe me shtetet e tjera përëndimore janë te përvendimtare në bërjen përfundimtare të shtetit tonë. Dhe më thane, kemi të pamundshme televizim drejt finalizimit të shtetësisë tonë qofë se nuk e kemi mbështetje në këtyre vendeve. Ju e dini në qeverinë e kalume, dhe më thonë në qeverisjen disa mujore, qeveria Republikës e Kosovës për shkak të koordinimit e mirë që kishte me aleatet, arriti që me shku në shtëpinë e bardhë dhe për ata disa muaj, dhe më thonë me nënshkru një marveshje, me e këthy diskursin e dialogut ku në fakt dialogu kishte njohje në reciproke në qender, me e marë një njohje nga një shtetë si që është Izraeli, dhe po e shif një tani, dhe më thonë kemi 3 vite që ne nuk e kemi asë dhe një njohje, që ne nuk e kemi asë dhe një hap për para, për kundrazi jemi në sankcione, pavarësisht që gjithë ne pajtohemi që këto mundën me qenë të padrejta, mirë po pytja që duhet i bejmë vetës është se qëfar bën qeveritarët tonë që na solën në një situatë të tilë, në ndërkohë dhe më thanë ka deklaratat të tila ku thuhet që Serbia është ma afer dhe më thanë bërjes antare të aleancës së NATO-s sësa Kosova, edhe unë besoj që krejt kjo është për gabimet fatale që i ka bë qeveria e Republikës e Kosovës në raport me aleatet tonë. Dhe qëfar kemi po? A kemi fitu diçka absolutisht asgjë, për shkak se kemi pasur një hap për para dhe tre hapa mbrapa. Dhe më thonë, nuk ka asë dhe një politik të vetme në cilën qeveria e Republikës e Kosovës nuk është në zbraps. Vetëm se ke marë sankcione... Nuk i ka paracit këtu mardhoni si diçka imediatë, dhe më thonë. Êshtë një relacion si pas ti normal, ku gjithë qdo herë dhe në qdo ku me u pajtu. Dhe me thonë, për shambull saj parket të raporteve të qeverisë Republikës e Kosovës me SBA-n, dhe me thonë, tash nuk di njerëzit mujnë me zgjedh, a me i besu Albin Kurtit, kura i thot që i ke mardhanit e shkelqyshme, a me i besu Gabriel Escobarit, kura i thot që mardhanit e Kosovës, qeverisë e Kosovës,
me shëbat nuk kanë qenë kur në pikën më tul. Do të thonë, njerëzit zgjedhin mandej se kuj me i besu. Nuk e di, unë nuk e di që Kosova ndonjëherë ka qenë ai far superfuqie në raport me Amerikën, do të thonë, kjo është arsyeja. Nuk besoj që ata kanë interesat e tilla me dalë dhe me shpërfaqë gjanat e tilla, po ajo që po du të thamë është që kemi pasur zbrapsje të vazhdueshme, po me kosto jashtëzakonisht të madhe, jo vetëm për qeverinë, po e kam fjalën për Republikën e Kosovës. Na kemi qenë partner për këto 25 vite, partner i besueshëm ndërkombëtar. Unë personalisht, kur kam qenë në pozitën e ministrës së tregtisë dhe industrisë, për shkak të një vendimi për reciprocitet për disa certifikata të transportuesve, nga Serbia pa të marrë vendim për masa reciprociteti dhe kam pas rastin që t'jem në 3 ose 4 raundet të dialogut me atë kohë zaventskryeministrën Edita Tahiri. Dhe besoni që nga përvoja ime personale mund të them që diskutimet me ta asnjëherë nuk kanë qenë të lehta. Nuk ka pas asnjëherë pajtueshmëri të plotë nga ana e Kosovës. Unë besoj që puna më e vështirë, domethënë që ndonjëherë dikush e ka pas, ka qenë pikërisht zonja Tahiri, e cila ka bën dialog me ta. Kryeministri Kurti aktualisht po thotë që raportet tona janë raporte bilaterale të një relacioni ku nuk ka servilosje. Më thonë si që ka qenë të qeverit e më hershme. Kështu që përparaqet ky një raport, një relacion ndryshe tash këto 3 vite. Po, e kam dëgju, me të vërtet e kam dëgju kryeministrin, e kam dëgju edhe atë deklaratën e tij të famshme për shpjegimin dhe më thonë të fjales marrëdhënie bilaterale, marrëdhënie dhe dhënie, vetëm nuk e di, prap po e them, do thot, nuk e di se si po i duket vetja superfuqi në raport me Amerikën, sepse ai thot ne duhet marrim diçka, nuk duhet vetëm të japim, po prap po e them, ne duhet me kujtu që kemi pas ushtar të Aleancës së NATO-s, të cilët kanë dhënë jetën për lirinë e këtij vendi. Andaj nuk është bëu fjalë për servilosje asnjëherë. Është bëu fjalë për njohjen e realitetit. Thjesht për një mirënjohje ndaj aleatëve tanë dhe për njohjen e realitetit. Ne duhet me ditë se cila është fuqia jonë. Po e them edhe njëherë, na sot për shkak të politikave të tilla jemi në sankcione dhe jemi në pikën më të ulët të marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk e kemi asnjë antarësim, nuk e kemi bërë as edhe një hap përpara, në ndërkohë që qeveria e Republikës së Kosovës po lëshon pe gati për secilën gjë. Domethënë, herën e fundit ishte letra e tre krerëve të shtetit duke marrë zotim ndaj Këshillit të Evropës që na antarësoni atje sepse ne do e bëjmë edhe asociacionin ashtu siç dëshironi ju e të tjera. Mos flasim për gjëra të tjera. Na patëm, domethënë, saga të ndryshme të zgjedhjeve, ta zëm, zgjedhjet në veri, dhe çfarë po bëhet? Është caktuar data për votim për shkarkim të kryetarëve, për shkarkim të sovranitetit që ka vendosur kjo qeveri atje. Do thot, ne po paguajmë kostot të lartë, ndërkohë që asgjë nuk kemi fitu. Edhe këtë duhet ta kuptoj kjo qeveri. Duhet me kuptu në ndërkohë që prapë po e them, nuk ka nevoj që komplet 15 ministri me patën ditën dhe me pa se qëfar po ndodhë kur një ministrë atje po shkon me andru e amni një tabele ose me engull një flamur dikun, deri sa në kemi ngecje në së cilën fush tjetër. Du t'ju pës tani si ekonomiste, jo shumë në petkun e partisë që përfaqësoni. Bugjeti i Kosovës në një dekad, mbi 3 miliard është në 2024. Si ekonomiste, me qëtë bugjet, me qëtë popullësi që kemi, me qëtë teritor, me qëtë vend, a mund t'jetën shqiptari i Kosovës ose qytetari i Kosovës, a mund t'jetë i mirë? Shifrat e cilat po i shoh këtu, të botuara nga telegrafi, siç po shifet, do të thonë janë me sa duket sepse po e vrej nga shifrat e këtyre viteve të fundit, të cilat i mbaj mend me saktësi, do të thonë flitet për planifikim të buxhetit, do duhet bëjmë një dallim në mes të planifikimit dhe realizimit. Për shembull, buxheti në vitin 2023 ka qenë i planifikuar që të jetë 3.2 miliard. Mirë po ato çfarë qeveria e Republikës së Kosovës e ka arritur ta shpenzoj gjatë këti viti, ka qenë 2 miliard e 926 milion. Dhe më thonë, kemi pasur një 300 milion nën realizim. Dhe thotë nuk kanë arritur ta realizojnë komplet planin dhe kjo deri diku është e pranushme sepse ndodhë në se cilin vit ti planifikon edhe me mbledhe dhe me shpenzu ma shumë edhe në fund vitit e ke planin real.
Ajo çfarë do thotë nëse qytetarët në fakt për përjetesën e tyre, domethënë i kanë thyrat e tyre personale ose thyrat nga biznesi, nga pagat në sektorin privat dhe në sektorin publik, edhe më lejoni të them që kjo situatë është jashtëzakonisht e rëndë. Pagat substancialisht nuk janë ngrit, domethënë që nga viti 2016, 2014 ka pas një ngritje kështu më substanciale. Ka qenë, është bon ngritja më kujtohet shumë mirë, në kohë fushate, mandej në vitin 2016 u bë edhe njohja përvojës e punës dhe ka pas një indeksim në atë kohë edhe me normat e inflacionit të disa viteve më herët, dhe nuk kemi pas ngritjet e pagave. Ligji i ri i pagave në sektorin publik, disa kategorive u a ka zbrit pagave. Rritjet e pagave kemi pasur tek mjeket, jo tek infermjeret, po kemi pasur tek mjeket, edhe pse rritja nuk ka qenë, do më thonë, në terma qëfar ka qenë e pritshme, në mënyrë që të përmirësohet performanca në sektorin e shëndetësisë, po kemi pas edhe tek kabineti qeveritar, tek kryeministri, ministrat, stafi i tyre, shoferat, asistent, këshilltarët edhe tjerë, ka pas gati 50%, do më thonë, ngritje. Kemi pasur paga aty, ndërkohë, është provu e dini me i ullë pagat në sektorin e drejtësis, mandej gjukata e ka këthy si vendim të, e ka këthy edhe gjukata kushtetu se mandej si vendim të paletëshme tjera, por nuk kemi pasur levizjet e pagave. Dhe kjo e ka rëndu tepër mirëqenjen e qytetarëve të Republikës e Kosovës. Më lejonit ju them që janë vetëm rrëth 80-82.000 zyrtar publik të cilët marrin paga nga bugjeti i shtetit, ndërkohë që na numrin më të madh punësuve kemi në sektorin privat, mirë po, ajo çfarë ndodh është që në momentin kur rriten pagat në sektorin publik, disi sektori privat e përcjell sektorin publik, ka ndodhur gjithmonë, sa herë kemi rrit pagat, domethënë ka ndodhur një përcjellje e tillë për shkak edhe të ikjes, domethënë çarkullimi i stafit që bëhet. Njerëz nëse rriten pagat në sektorin publik, mandej ilshojnë vendet e kështu sot një prej problemeve kryesore në sektorin privat është ikja, çarkullimi i stafit, ikja e stafit sepse ata investojnë, domethënë i trajnojnë e tjera. Kështu që kjo ka ndiku që në fakt ne sot ta kemi një pagë mesatare që është ma e ulta gati në rajon, edhe kemi pas një inflacion jashtëzakonisht lartë. E thash në mesatare për 3 vitet e fundit, do më thonë rritja mesatare e çmimeve dhe kjo është duke përfshi pothuajse gjithçka, duke përfshi gjithçka, jo pothuajse, indeksi harmonizum i çmimeve, çmimet janë rritë për 23% sepse kemi pasur inflacion mbi inflacion. Në ndërkohë që prapo e them shporta bazë e konsumit, produktet që i blejmë, na pa cilat nuk mundemi me jetu dhe i blejmë në bazat ditore, janë ngrit me mbi 50% dhe kjo e ka ullë shumë, dhe me thonë, mirëqenje në qytetarëve të Republikës e Kosovës. Raporti UNDP-së thëtë që 26.000 veta ju kanë shtu vitin e kalum listës e personave dhe varfër në Kosovë. Në anën tjetër, që mburosë sociale. Po, në anën tjetër, si pas Agjensisë e Statistikave të Kosovës, 58% të hyrave të qytetarëve të Kosovës përdoren për konsumin e tyre bazik. Dhe imagino kur për 58% të pagës se një qytetarit Kosovës shkon në konsumin bazik, pjesa tjetër ku shkon në faturat e energjisë elektrike, sepse kemi pasur dy fishim të faturave gjatë kësaj qeverie. Dhe që ka ndodhë këtu? Nuk ka mjetët të lira për me investu në qofë në shëndetësi, që është domosdoshme, do më thonë njerëzit i shtynë kontrolat, vizitat të mjeku, blerjen e barna, vitaminave, plëgjana, dhe nuk kemi shpenzimet të lira, nuk kemi, do më thonë, nuk kemi mjetët të lira për me investu në arsim, që është jashtëzakonisht e keqe, do më thonë, sot një qift i cili, mezi i përballon shpenzimet, nuk ka mjetët mjaftushme me i qufë mine vetë në kurset anglishtës, ose në trajnime dhe në edukim të tilë, ose në blirjet librave, ose të azane në gjana. Dhe kjo ka ndiku në përkëtësimin e gjendjes e Kosovës. Dhe qka është interesant, në qofë se e shohim gjatë këtyne viteve, po e vreni që kemi një rritje të dukshme të bugjetit të Republikës e Kosovës. Që kjo absolutisht, do më thonë, në qofë se i shfrytëzu... është në shpërputhje... Në atë që ka mërë qytetari dhe që ka mërë shteti. Jo, po du me thonë, derisa thyrat njerëzve ju kanë ra, shteti ju ka mërë ma shumë. Për shkak se në momentin kur, për shembull, ta zëm një produkt i qumshtit nga 1 euro, është rrit në 1 euro 50 cent, do më thonë, shteti ma nuk i mërë se në produktet bazike, do më thonë, të vëshëja është 8%, ata nuk i marrin ma vetëm 8 cent, po i kanë marrë 12 cent. Në momentin kur çmimi është ngrit prej 1 euro, në 1 euro gjys, shtetit vetëm të vëshë,
Do më thonë, vetëm tatim bivlirën e shtuar, në vend se me i shku 8 cent, që shka qenë para inflacionit, i shkuin 12 cent. Edhe këtu është ajo ngritja e normës. Do thotë, qytetarët fillimisht janë varfru, për shkak se janë rritë çmimet dhe nuk janë rritë pagat, dhe e dyta që ka ndodhë, do më thonë, inflacioni është metoda ma efikase dhe ma shpejt që me e marë paran për qytetarëve dhe me qu në arkën e bugjetit të shtetit, ndërkohë që na nuk kemi pajtuas edhe njëherë me politikat e rishpërndarjes çfarë i ka pas qeveria e Republikës së Kosovës në 3 vitet e fundit. Arsytimi i qeverisë Kosovës ka qenë që të zbusim ngritjen e çmimeve dhe të inflacionit. Absolutisht, do të thonë, këta nuk kanë bërë kurfar zbutje, për shkak se më lejoni t'ju tregoj pse politikat e tyre kanë qenë të gabuame. E para, investimet kapitale, zoti Dragusha, të kohës të vitit 2017, të nivelit qendror, janë të barabarta me investimet kapitale të vitit 2023. 6 vite diferencë ti ki investimet kapitale të njëjta. Edhe ti qysh mundesh me zhvillu venin, me adhon një infuzion jashtëzakonisht mirë, është përmes investimeve kapitale. Sepse kur del shteti, ndërton qirdhe, ndërton spitale, ndërton rrugë, do më thonë, ndërton infrastrukturë, blen ma shumë taze madra, shërbime ju ofron, do të për pos që ofron shërbime ma të mira për qytetarët, ti e ke dhënë edhe një infuzion jashtëzakonisht të rëndësishëm për sektorin privat. Sepse nëse ndërtohet një autostrad, ka mundësi që aty me u kyç me dhjetra kompani të ndërtimit të rrugëve. Nëse ndërtohet një spital i madh, gjithashtu, do më thonë, janë me dhjetra, qindra dhe mira punëtorë, të cilët kanë me marë paga, edhe ato paga kanë me qarkullu. Disa prej tyre kanë me shti në konsum të drejt për drejt, po disa prej tyre kanë me renovu shtëpit e tyre, kanë me hap një biznes. Me gjithat, për te i kësaj, Zodja Bajrami, është interesant që... Më lejo vetëm ta shpjegoj këtë, do më thonë, do të thotë, me 23% inflacion, i ki investimet kapitalet të kohës kur bugjeti ka qenë 1.8 miliard, të barabarta me kohën kur bugjeti është 2.9 miliard. Tu ka rritë për ma shumë se 1 miliard bugjeti, ndërko që investimet kapitalet të kanë ngelur të, do më thonë, të njëjta. Qka ka ndodhë? Nëse sot një pysim kompani të cilat, një pjesë të tynë të cilat kanë marë, do më thonë, kontratat e tila, shumica për tynë ju kanë ikë punëtorët. Për shkak se nuk kanë pas punë, kanë ajtë 1 muj, 6 muj, 1 vit, pa pas mundësi me ju pagu pagat, dhe sot punëtorët të tynë nuk janë ma me kompani të tynë, janë në Gjermani. Sot edhe mjë dhanë punë atyne kompanive, ato nuk kanë punëtorë me i përfundu punë. Rjedhimisht, si rezultati kësaj, na kemi pasur një rritje ekonomike e cila ka shku duke rënë të poshtë. Dhe më thonë, në vitin e parë, post-pandemik, që ka qenë natyrshme, kemi pasur një rritje mbi 10%. Dhe viti 2023, dhe më thonë, rritja ekonomike është vetëm 3.3%. Dhe qka ka ndodhë një gjotë tjetër? Këta kanë mendu që qështjen e ngritjes e qmimeve e adresojnë duke ju dha njerëzve cash. Në faktu në nuk du me besu që këta janë komplet një parti politike qaq naiva me mendu që ti au zgjidh njerëzve problemin e çmimeve të larta nëse ja vep ka 100 euro në mujt ose ja vep për 3.300 euro ose diçka të tillë. Nuk du me besu në naivitetin. Po du t'ju pyesi ekonomiste, çka ndodh kur shteti, institucionet shpërndajnë para në këtë formë? Tash kur mbledhen këto para, këto janë shumë miliona. Absolut, më lejo të them kështu, zoti Dragusha, për 3 vite, po skemave të rregullta që janë transferet sociale, për 3 vite, qeveria e Republikës e Kosovës, si pas dhënave të Ministrisë e Financave, me vendimet e qeverisë i ka shpërnda 881 milion euro. Imaginojnë 881 milion euro. Duke u dhënë njerëzve, si pas tyne, ata këto politika i kanë bërë për me zbut, do me thonë, qështjen e inflacionit. Po më lejo qëfar ka ndodhë. Sa herë që këta kanë shpërndata, zëmë për shembul vendimi i fundit i vitit kalum, që ishte të gjithë fëmijëve t'ju japim ka 100 euro. Do me thonë, në fund vit ishte kjo. Na duhet me ditë që cila do qeveri, që është në cila do parti politike, që është në qeveri, nëse i merë taksat, sot qytetarëve të Republikës Kosovës mja u marë 3 miliard dhe mja u shpërndak për kush nuk thot ju. Êshtë e natyrshme, dhe më thonë. Shtesat e fëmive i kanë marë gjithë, edhe ata që kanë pas, edhe ata që nuk kanë pas. Mirë, po cili është efekti tyne? Dhe thëtë, ke dhonë 100 euro pak para festave të krishtlindjeve dhe festave të fund vitit. Ato, përshkak se na jemi vend që varemi shumë për importit,
Besoni ose jo mrenda një jave, dhe më thani ke pas jashtë kufive të Republikës e Kosovës, kanë shku komplet në Konsum. Qfar ka ndodhë me 881 milion euro? Nëse kjo qeverie kishë bo veç prioritet komtar, arsimin, na sot krejt shkollat e Kosovës i kishim pas digitalizume. Kishim pas një arsim kej tjetër. Se kur po flasim për digitalizim... Ose një shëndetësi. Kur po flasim për digitalizim shkollave, po i bie që gjithçka është në rregull, atje veç nuk ka internet edhe nuk ka, domethënë tabela smart, por nuk është ashtu. Domethënë kur flasim të digitalizimi, unë mas pari e mendoj domethënë me rregullu çështjet të tjera para, sepse na kemi shumica e shkollave në Kosovë fatkeqësisht njëjtë sanitare nuk i kanë rregull. Kam pas rastin me i pa dhe me i vëzhgu nga rregull, po domethënë kishim modernizu shkollat edhe kishim digitalizu shkollat. E kishim digitalizu ndoshta një pjesë të teksteve, sepse nuk jam për atë që me kalu komplet në përmbajtje digitale. E kishim bu mësimin gjithë ditorje, me ndarje. Ose shembull, si kur ta kishim marrë këto 881 milion euro, na i kemi në rrugën e re, për shembull, të kemi ndërtimin e qendrës klinike universitare, komplet një qendrë të re. Dhe a dini që me kostot të cilët i kanë kalkulu ekspertat, me e ndërtu një ÇKUK prej fillimit kushton 450 milion euro. Na ku i kemi mjetet? Me na pyet sot edhe mu, edhe juve, edhe gjithë njerëz, a na ka ndru jeta pse qeveria Albin Kurtit një 2-3 herë na i ka shpërndar nga 100 euro, asnjënit prej neve jeta nuk i ka ndryshu. Kështu që ka ngec në investime kapitale, ka bo shpërndarit të tila të cilat zero e kanë pas efektin, në ndërkohë që kemi arrit me mbajt çmimin e lartë, do me thonë të gjitha produkteve të cilat asësi nuk po bie, në fakt kemi 2.2% inflacion në muajin e fundit. Kështu që kanë qenë politika populiste dhe komplet të gabushme. Besoni ose jo, në qofë se vrejmë kur janë marrë vendimet e tila, saher që qeveria ka pas skandalë, ose i ka ra rejtingu në mënyrë drastike, ka dalë me vendimet e tila që disi, do më thonë, të blej paqen e njerëzve. Dhe këto janë politikat e gabushme për arsye se nuk kanë diku. Sot, fëmijëve të cilëve kjo qeveri ju ka shpërnda 38 milion euro, do më thonë, në fund të vitit 2023, një pjesë e konsiderushme e tyne e vjojnë vitin shkollor pa i pas komplet librat. Për shkak të avanturave të tyre, që kinë se na nuk pojavepim mjetët direkt shtëpive botuse, po po ja uqesim prindrëve, ma ndek prindrët shkojnë. Një komplikimi pa nevojqëm. Zënja Bajrami, shpesheri kemi ndëgju partit politike që thonë e ardhëmja është e rinis. Mirë po nëse e shtrim këtë dhe, pëse dhe kjo ardhëmja ka një problem. Në ardhëje, po të tëmë që qytetari Kosovës më përgjësi këto vitet e fundit, e ardhëm të ardhëmën e vetë, të anishmën dhe të ardhëmën e vetë nuk për e lidhë me Kosovën. Po e shetë dikun tjetër, dhe kemi i kjetë mdhaja. Dhe kjo vjenë si rezultat edhe i atyne që i falën me herët, dhe shumë problemeve të tjera, në arsim, në shëndetësi, në rrugë, në trotuar, në mbeturina, në gjitha ndaj dëmonë, Kosova është një, kushtimisht me thonë, një vend punishte, ku ka shumë punë, e ka pak punëtorë. Që është deklarat e vërtit, është e vërtit, dhe më thane, ardhëmja përfundimisht është erinisë dhe gjithë një zbashku, po bashkarisht edhe me erinin duhet me punu për të ardhëmën edhe duhet me punu për erinin. Këto levizjet, dhe më thane, kanë qenë evidente gjatë gjithë kohës njerëzit edhe sot e kësaj dite, jo vetëm erinia, po njerëzit e moshave të ndryshme, dhe më thane, nuk kemi me mujtë ndoshta me ndalë asë një herë për me pa edhe me pa ka perspektiva matë mira, apo ka dikun jetis matë mirë sësa në vendin e tyre, pavarësisht dhe më thonë që kur diskutan me gjithë njerëzit emocionalisht jemi të lidhur me vendin. Mirë po viteve të fundit, do të të ikjet janë shumë të mdhaja, tash t'ju themi të drejtë nuk është që ka evidenca të vërteta se qëfar pëndodhë me qënë se kemi edhe liberalizimin e vizave që ka hynë në fuqi prej fillimit e këti viti. Një kohë Evropa, bota, për shkak të getoizimit që e patëm kufizimet me viza, dhe më thonë, bota ka qenë një mollë ndalume për rinin kosovare, për qytetarët në përgjësi në vend, për shkak që politike, dhe më thonë, na kishim liberalizimin me vonesë prej ma shumë se 7 viteve,
e më vjen mirë që u bë tash edhe njerëzit kanë mundësi edhe me dalë, me pa si punohet e si studiohet e si kontribuohet për vendin, e ndoshta me u kthy. Unë me të vërtet ju bëj thirrje fillimisht rinis që me dalë me i pa vendet, po prap me u kthy këtu, sepse prap mendoj që në qoftë se punojmë dhe angazhohemi të gjithë së bashku, jetesa ka me qenë më e mirë, ata mujnë me bë ndryshime, qoftë edhe me votën e tyre. Po në anën tjetër, partitë politike e kanë për obligim me hartu programet e cilat adresojnë çështjet që ju i përmendët, e që ata sot mujnë me i pas i penges për perspektive në tyre në vend. Me këtë budget që i ka Kosova, me këto resurse që i ka Kosova, me këtë resurse dhe humane, pastaj, a mund bët, edhe me herët ju kom pyetë dhe po insistoj, si ekonomista, a mund bët ndryshime të prekshme, ndryshime po. Që njerëzit fillojnë me mendu, për shkak se për një familjar, se problemet janë të nduar ndryshme, një i ri çështje perspektive, një familjar, shkolla, fëmiju, dikush smuhet, spitali, dhe mund kemi probleme vazhdushme, të përditshme dhe këto probleme bëjnë që pasaj edhe në ato problemet politike që i folëm, Serbia, problemet me Serbin, lufta, do të bëhet luft prapë dhe njerëzit fillojnë dhe mendojnë për të armën e tyre. Absolutisht, tani nëse flasim, do më thonë, nëse krahasojmë vendin tonë me vendet e tjera, vendet evropiane e tjera, do më thonë, mirat nuk kanë fund, ka me pas pun që të mund, ju e kam fjallin, ka me pas pun. Nuk do komend kjo që prej 99, dheri në 2024, shqiptari Kosovës, qytetari Kosovës, më mirë thëmë, është më korrekte, jetën shumë drastikisht më mirë. Absolutisht, do më thonë, këtë përdu me e thonë, ka pas një ndryshim, duke marë parasysh faktin që na kemi dalë prej lufte, ndoshta 70% e qytetarëve të vendit kur janë kthyer në Kosovë nuk kanë pas kulm mbi kokë, kemi filluar gjithçka nga zeroja e tjera, mirë po ka ardhur koha tash të kthehemi tek gjanat konkrete, ka një infrastrukturë, një rrjet rrugëve që është i mirë pavarësisht që disa domethënë prej projekteve kanë ngelë që 3 vite dhe janë pikërisht aty ku kanë qenë, po ka mundësi me u bë më mirë. Edhe me këto taksa që i marrim na, edhe me këto resurse njerëzore të cilat i kemi, ka shumë mundësi me u punu edhe me u bë më mirë. Dhe më thonë, përmirësimet në sektorin e shëndetësisë, një qeverie cila ka prioritet shëndetësin, nuk do duhet të mërshin ma shumë se një mandat. Dhe thotë për me e pa ndryshimin në mënyrë të dukshme, që njerëzit me e pa që gjanat po levizin pozitivisht. Ndryshimet në sektorin e arsimit gjithashtu mund të bëhen ndryshime mrenda një mandati. Për shembull, nëse marrim arsimin në Arkim... Se shdo është projektu që arsimi, nëse investon, nuk është se kemi i pa të mirat... Po pikërisht, të themi të drejten, kjo ndoshta është edhe fakti, pse qeveritë e Republikës e Kosovës në një farë mënyre nuk kanë arritur që ta bëjnë prioritet arsimin, për shkak se kemi qenë në zgjedhje të shpeshta, edhe për shkak që rezultatet në arsim japin një periudhë, do më thanë marrin një koma gjatë. Arsimi përfundimisht duhet me u bë prioritet kombëtar, na duhet me pas një konsenzus që në arsim duhet me investu, me i lanë ekspertat më të mirë që i ka vendi, me kontribu aty, po jo vetëm me rrit buxhetin me disa përqindje, po me dyfishu buxhetin edhe me ju dhanë mësim dhansave dhe nxënësave krejt mjetet e nevojshme në dispozicion. Ne sot edhe për shkak të migrimit, edhe për shkak të rënjes së natalitetit dhe faktorëve të tjerë, kemi me qindra, nuk po e them dhjetra, qindra shkolla të cilat i kemi zbrazta në për zonat rurale, dhe çfarë do të thonë kemi qasje në edukim parashkollor vetëm dikon për 6-8% të fëmijëve. A e dini që brenda një viti me një buxhet solid mundet me u bë riorganizimi i rrjetit të shkollave, po duhet me pas buxhet dhe duhet me pas vullnet politik. Andaj në momentin kur ti rregullon arsimin, shëndetësinë, kur investon në orientim në karrierë, kur investon në sektorët të cilët janë prioritarë dhe të pëlqyshëm sot nga rinia, dhe më thonë ti mund është me e bodalimin. Nësë sot i kemi një sektor të ICT-së, teknologjisë e informacionit, i cili punësën dhe rreth 30.000 veta në vendin tonë, dhe kanë paga, janë zekon shtjata. Edhe mdu kësë është i zhvillum mirë, edhe nga njëherë, thëmë, me gjasë që dore e shtetit nuk është me i prishre. Ata jo që nuk kanë nevoj, dhe më thonë, ata kanë nevoj, faktikisht, ata kanë nevoj për me ju ndimu, sepse si kur t'ju ndimanim qoftë me legislacion, qoftë me infrastruktur, qoftë me dhanjën e projekteve nga sektori publik. Neve që disa vite në kanë gjetur në tentativë sigurimet
shëndetësore. Dhe a dini cila është arsyeja kryesore, sepse na nuk e kemi sishin, sistemin informativ të shëndetësisë, është e kontraktuar me një kompani, e cila asësi nuk e di kush e kompania, asgjë nuk kam, po e di që nuk po arrin me përfundu. Dhe kemi 10 kompani, të cilave nëse ja u japim një buxhet, dhe më thanë solid, dhe ju japim një kohë të mjaftueshme, ata kishin me bë kompani vendore. Kështu që sektori ICT-s mundet me mbështet me grante, me subvencione, me legjislacion, me infrastrukturë, edhe me dhënien e kontratave publike. Gjë të cilën besoj që shumë lehtë mund ta bëjmë, sepse duhet ta bëjmë për të mbështetur. Në anën tjetër, ne për shembull kemi një sektor si bujqësia, që e mbështesim që disa vite, edhe është mirë që e mbështesim, sepse kemi një pjesë të qytetarëve të vendit të cilët jetojnë në zonat rurale, është sektor me rëndësi të veçantë, mirë po na nuk po arrim që të shtym të punojnë në bujqësi. Ata po dëshirojnë më shumë që të merren me ICT. Kështu që mbështetja e shtetit duhet të orientohet aty ku trinjët po e kanë pëlqimin dhe afinitetin e tyre. Sot ke njerëz që, domethënë, ke kompani të cilët po provojnë software për Mercedesin, për Lufthansën, për kompanitë e kanë vendosur në fakt Kosovën në hartën globale. Të ICT-së është shumë pozitive. Na kemi në programin tonë qeverisës rreth 100 milion, domethënë investime për sektorin e ICT-së, që i kemi bën e bashkërendim me kërkesat e kompanive kryesore të ICT-së që i kemi vizituar bashkarisht me kryetarin. Kështu që unë mendoj që e ardhmja definitivisht është e tyre dhe qeveria duhet me qenë në funksion të ndërtimit të ardhmës për të rritë, ka perspektivë dhe ka mundësi. Na kemi plot ndërmarrës të ri, të cilët po janë shumë të suksesshëm. Mirë, po shteti duhet me i përcjell këto, qoftë me infrastrukturë fizike, qoftë me infrastrukturë ligjore, duke zvoglu barrierat administrative dhe asesi duke bo barriera politike. Ta zëmë, në 3 vitet e fundit, na kemi pas deklaratat e eksponentëve të shtetit, zoti Dragusha, që Kosova është vatër e luftës. Jemi me potencial që në çdo ku. Edhe kjo, ose për shembull, i ke tituj si në Financial Times dhe në media të tjera me rriç botënor, domethënë ku Kosova është në sankcione. Është interesant se jemi në fundin të rrisës, zonë Bajrami, është interesant që keq ka kjo çka folëm. Vazhdimisht është prodhu prej palëve politike, kush më shumë, kush më pak, është prodhu një diskurs publik shumë i acarum, shumë kundër njëri tjetër. Dhe më thënë, publiku në përgjithësi është i përfshim në gjërat të cilat edhe nuk i përkasin. Çka mund bëhet, me qënë se jemi në fund, çka mund bëhet se shtetit, shoqënis, i prinë partit politike në përmes vene demokratike, ata që fitojnë në përmes votës, institucionet i qojnë për para ose i kthejnë prapa, po që është ndryshohë që kjo klimë, dhe më thonë, gati se armisore her pas here? Është problematike, dhe më thonë, për një parti politike si e vetme me ndryshu një diskurs të tili cili është ndërtu, ndështa me vite, mirë po nuk është që nuk ne thjesht lidhja demokratike e Kosovës është duke bo përpjekje të saj maksimale që 3 vite me ndryshu një diskurs të tillë. Ne vetëm në rastet kur jemi ataku drejt për ndryshe nuk është që do të kemi bo. Kemi qenë shumë të angazhum gjatë këtyre 3 viteve, jemi marrë me vetë vetën, me qytetarët, kemi kalu një proces zgjedhur, kemi bo program politik, programi ynë politik derivon direkt prej kërkesave të qytetarëve, prej kërkesave të shoqërisë civile, prej kërkesave të komunitetit të biznesit, prej kërkesave të medjave dhe të gjithëve, do të thotë të gjithë aktorët. Dhe mbesoni ose jo, na kemi menduar që do të thotë programi ynë do të ketë hapësirë shumë të madhe për të diskutuar me të gjithë aktorët jetën e cilëve do ta ndryshojë në momentin kur vihet në implementim. Kemi bërë përpjekje maksimale, është e vërtet që për me ndryshu diskursin, duhet me pas një farë lloj konsenzusi edhe njerëzit duhet me u kthy realitetit edhe me pas se kush po flet për gjona konkrete. Për ndryshe, në një ambient, do me thanë, ku prevalon populizmi, nuk është që është e lehtë.
Zotë Bajrami, faleminderit shumë që ishim prizma. Faleminderit juve. Faleminderit shumë.